Po që na kishte marrë malli pak për Georgian, ja ku e sollëm pjesën e dytë të programit. Edhe nga këto këngë që është këngë makine, sidomos italianët që janë jugë e poshtë, e dëgjojnë me zot lart me xhama hap. Si dëgjojmë ne Elvana Gjallën, po thoshe? Po thoshim që ndjen pak te kjo pjesa e maturantëve dhe arritjeve, se ndonjëherë nuk është vetëm mesatarja arritje, po edhe ato idetë që vetëm njerëz të rinj edhe njerëz që kanë moshën avantazhin e tyre, po edhe pasurinë e madhe për të qenë qendër vëmendjes nëpërmjet shpikjeve apo ideve inovative. Siç ka ndodhur në fakt me shkollën Wilson, me maturantët të cilët janë fitues të edicionit të 5 të Junior Achievement, aty ku kanë marrë pjesë mbi 20 shoqëri dhe mini biznese, janë 120 maturantë që kanë marrë pjesë nga Shqipëria, kanë fituar maturantët nga shkolla Woodrow Wilson që i prezantojmë tani, kanë mbritur në studio janë Kleant Lami, që është president dhe ideator i Virtualb, Dea Sako, drejtoreshe e Virtualb, dhe Rejhan Varaku, drejtori i Virtualb, të gjithë nga Virtualb. Te kisha futur shkurt, mirëmëngjes, mirë se vini. Edhe urime për këtë fitoren. Mirëmëngjes, sa vjeç jeni ju drejtor ama? Ne jemi nga 18 vjeç. 18 vjeç drejtor. Pa ditë tu sa vjeç je drejtor? Ka deputet 18 vjeç se mos ketë drejtor. Shumë mirë dhe shanset janë për gjithë. Tani Isli e prezantoi që ju keni qenë pjesë e një konkursi, po si e shpall ju më të mirët me këtë që quhet Mega Coaster? Get ready for the drop, e keni qurë, pra jeni gati për rënin? Jo, ne kemi produkt, hardware-in aty. Po pra, Veçantia e këtij është një ide i projekti open source nga Google-i, që është shumë i thjeshtë, bazik në vetvete, dhe ne kemi marrë dhe kemi bërë diçka. Mund të shpjegoj disa aspekte? Shëve, ne kemi edhe videon e cila është video virtuale, kështu që për aq kosa, domethënë po e luajmë tani, edhe shohim bashkërisht. Po. Pra, aspektet e veçanta të sajt janë që kemi integruar kufje që si ka asnjë headset tjetër që janë brenda. Kemi fokusin që kjo headset përdoret dhe pa syze optike, s'ka nevojë për syze optike dhe është universal për çdo telefon, nga që mund të lëvizet mekanizmi, të afrohet dhe të largohet ekrani. Sa mirë. Domethënë kjo është e veçanta. Se ti e në përshon dhe gjithë të tjerë që përdorin syze vuanit pak të pjesë që mezi i përdorin, tani pas kanë Nuk ka relati, prandaj. S'ka relati sepse duhet heq syzet e mia pra. Se kush e ka syze ti dhe unë e dim shumë mirë këtë me realitetin me këto që kanë VR, për realitetin virtual e ka shumë të vështirë. O do të krijohen lente optike aty që të bjem rehat, ose nga ana tjetër pastaj do duhet që të mbash syze mbi syze. Sa kohë keni harxuar për këtë produkt? Ju jeni 5 antarë në mos gaboj. Okej. 3 prej jush janë këtu. Flasim pak dhe për pjesën tjetër, sa kohë ju është dashur dhe si keni ndarë punën me një tjetrin, specifikisht se cili merret nga një gjë? Ja ta shohim dhe videon, shife. Kjo është e gjitha Isli. Po dera tek sa. Ti e vendos syzet, shihni pak, i vendosni syzet dhe realiteti virtual ka këtë situatë. Je gjithë kohës, pastaj përjeton nëse bie, mendon pak çfarë ankthi krijohet në stomak. A keni parasysh malet ruse të atyre që quhen roller coaster, është fiks e njëjta gjë. Është e gjitha e xhiruar. Tani nëse na tregoni pak, si kemi ardhur deri tek përfundimi i këtij materiali? Që ka bërë ju të ndryshëm dhe fitus? Dashur rreth një viti që të krijojmë kompaninë tonë që nga ideja e deri te ardhja e produktit. Ne jemi një kompani prej 5 vetash, ku secili ka rolin e tyre të veçantë. Dhe secili është marrë me pjesën e tij në themelimin e gjithçkaje. Nga prototipi me kartona dhe me lente të vogla, e deri ke produkti përfundimtar që është prodhuar nga fabrikë. Me syze apo pa syze ti shikje këtë realitetin virtual. Jo tani fokusi që kemi shtuar ne lejon që ta përdorësh pa syze, por që ta shohësh dhe ti qartë si të tjerët. Edhe ne me syze. Po, ne komuniteti. Ndërkohë po thoshem që janë ndarë gjërat, por çfarë ka bërë gjithë secili pra? Si pjesë kontributi. Ti për shumë me çfarë marrë? Unë jam marrë me marketingun e kompanisë. Domethënë që jam marrë me Instagramin, me Facebookun dhe komplet website-in që hapën fillim para se të krijonin kompaninë. Sa ndjekës keni arrit? Ne shumë pak ndjekës, po që blerjet kanë qenë maksimale. Jemi në fillimet akoma. Pa atë që i kemi tonë, domethënë i kemi fituar. Nuk i kemi fare. Jo, sponsorizim thjesht janë vërtet që e ndjekin për qefin e tyre. Okej. Por ndërkohë ti e marr me? Unë jam marrë me pjesën e financës, pra me shitjen, me blerjen, me kostën, me blerjen e produktit. Në kompani e vetëm vajzë? Jo, janë edhe 2 vajza tjera. Se po mendoni se do ishte vetëm vajzë, prandaj tek kanë financat. Se zakonisht vajzat kollandrizën më kollaj. Ndërkohë me ekipin teknik me ata të cilët e kanë krijuar videon besoj e marr ve.
Ne bëm komplet projektimin, do më thënë blueprintin që quhet. Bëhet projekti dhe dërgohet për në fabrika, ose ta pranojnë ose jo. Kemi kontaktuar me shumë fabrika se asnjëri s'na e merrte përsipër për kaq sasi sa morëm ne të bëj. Me zore gjetëm dhe si përfundime sollën produkt. Zakonisht duan të prodhojnë më shumë. Po, se sasia nuk mund ta bëjnë një diçka të veçantë vetëm për ty, për qefin tënd, domethënë. Duan të kenë një lloj porosie të madhe për atë punë. E shikon që duan ata më shumë se 300 followers, se janë kot. Se ndonjëherë me Po vështirësia është i marrësh. Sigurisht. Ti marrësh e ti mbash. Po. Kur bëhet fjalë për konkurset kësaj natyre, ne në program kemi prezantuar shumë. Edhe na vjen mirë që gjejmë vazhdimisht në Tiranë djem e vajza që kanë dëshirë të bëjnë diferencën, kuptim, bëhen grup edhe nxjerrin një produkt. Kush është qëllimi? Ngelet vetëm në Shqipëri dhe tregoni që ju e bëni këtë, apo keni ndërmend që ta fuqizoni si ide ta çoni edhe jashtë? Qëllimi është që të mësojmë me praktikën, se kemi ardhur nga sistemi që është vetëm shkollë, diçka me libra, të kalojmë jetën reale, domethënë marrim një produkt, ta nxjerrim në treg, ta provojmë, ta testojmë tregun, a hecën, as hecën. Dhe pse jo, nëse hecën, ta vazhdojmë edhe më tek. Okej, dhe me paratë e para, pastaj me paratë e para, pastaj Jo, paratë e para në fakt i kemi dhuruar ke kryqikuq. Pas ka pasur një ide se mendoj me paratë e para të arkëtuara, fillon dhe mendon se si ti riinvestosh tek një ide e dytë e tretë. Pjesë fitimin mas se pjesën më të madhe kemi kthyer donatorëve, se fondacioni që e bëri këtë të mundur ishte nëpërmjet aksioneve. Në zonës shkolle, domethënë që kontribuan që aksioneve ju kthyen më pas më shumë. Me qarë fjalë, ti si drejtoresh financiare që je, këta gjithë kanë rrogë si drejtore apo jo? Po, në momentin që... Ka një pagesë. Po. Simbolike dhe Wall Street, kohë ku hedhim. Që secili kishte pjesën e vet. E kanë merituar. Pak para se të vinit ju, po diskutojmë se çfarë do të bëjnë maturantët në të ardhmen. Ne na rezulton që një pjesë e mirë atyre që do të ikin për studime jashtë, thelbësisht Italia ishte vendi që i tërhiqte. A keni ju të qartë çfarë do ndodhi menjëherë pas përfundimit të gjimnazit? Të vazhdoj për administrim biznesi, por që dua ta vazhdoj këtu në Shqipëri. Kurse unë dhe Kleanti jemi të dy nga computer science, domethënë shkencët kompjuterike. Nëse na ecën të shkojmë në Gjermani të studiojmë, të kthehemi prapë në Shqipëri, shohim çfarë mund bëjmë. Kemi dëshirën që domethënë studimi ta bëjmë andej, po frutet i vim të sjellim tek. Ajo është shefi jon, domethënë s'kemi. Bravo, dhe kjo është gjë shumë e mirë. Realiteti virtual në Shqipëri nuk është i panjohur, ka pafundje me vajzat cilët të përpiqen që të ndërtojnë gjërat saj natyre edhe t'i bëjnë të prekshme. A mund të pyesim sa e ka koston vetëm një prej këtyre? Kosta një ide për të blerë momentalisht është $75. Po kostoja për të prodhuar? Kosta për të prodhuar është $35. Okej. $35 është... Jo, e di çfarë po mendoja, do është bashkë me kostën e marketingut, transportit dhe doganës. Jo se ka ishte sa për shkak gjithë ata që kanë rrugtuar s'na e ka falur njëri një të tillë. E di se bëna që dini që spes kot. Ju e dini që spes kot. Duke drejtimit farët. Shikoj, unë nuk do kërkoja që realisht ma falni, se sa do kërkoja ta blija për një arsye. Unë besoj që në këtë pikë ju doni suportu nga çdo kush. Qoftë financiarisht, kështu që për $70... Mirë, e në e plenun dhe marr falës. Jo, pa diskutim, unë besoj që kjo është me tip pastaj. Se për shembull produktet si ky që janë brand i Samsungut ose i tjetri, kushtojnë te ana e shtrenjtë, domethënë $200 deri në $300, dhe produktet kineze që nuk kanë, atë është puna që prishet për 3 ditë, kushtojnë me të vërtet $30, por nuk kanë asnjë funksion siç ka kjo. Megjithatë, edhe një herë është për të suportuar gjithë ideja juaj si djem të rinj e vajza të reja që bëni bashkë edhe nxjerrni një produkt. Ne ju falenderojmë që ishit në program, ju njohëm shumë. Faleminderit. Kishim ja 3 drejtorë 18 vjeç në studio. Atëherë Kleanti, Dea dhe Rejhani, ndërkohë ne do të ndalemi këtu, do të rikthehemi vetëm pas pak. Kur të rikthehemi do të shkojmë në Korçë sepse ka një grupim të përvitshëm artistësh që merren jo vetëm me skulpturën e artin pamor. E ndërkohë në pjesën e fundit do të vi në studio me Rita Halili. E nuk do të vi vetëm, vjen me gjithë burrin, sa i nuk e lën vetëm. Unë gati shamin se do kërcejmë. Qëndroni aty. Ashtu sikur se ju tham, do të shkojmë në Korçë, Brejlalkë. As më shumë as më pak për një simpozium që organizohet aty. Ka pasur nga ata që kanë qenë në Korçë në fundjavë dhe përveç se u dynd Korça se i kishte rënë një rebesh diku nga e premtja mas dite, por kishte qenë fresk. Kështu që për aq kohë sa e kanë vizituar qytetin sepse nuk është vetëm Bregreti që tërheqin këtë periudhë, kanë kuptuar që ka artistë huaj që bëhen bashkë në këto simpoziume të përvitshme të skulpturave edhe lën skulpturat.
Ne na erdhi në vëmendje shumë kohë përpara kur skulpturat të cilat i bën të huajt edhe mblidheshin në Korçë të tjerë i dëmtuan. Ishin një 2-3 njerëz të pirë shkuan i dëmtuan përpara 2 vitesh. Por, të paktën është jo vetëm ajo pjesa e shëtitores edhe pedonales Korçës, e cila është interesante me këto skulpturat, por i mbetet një vlerë qytetit, kështu që shkojmë tani dhe flasim me Genti Tavanxhiun, që është kurator i gjithë skulpturistëve që mblidhen në Korçë, bashkë me Gentin edhe Jurtin Hajro, kurator i simpoziumit të arkitekturës. Mirëmëngjes të dyve. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Kënaqësi që lidhemi tani nga Tirana në Korçë, vetëm se për të kuptuar më shumë, unë besoj që pavarësisht dëmtimit që pati këtu e ca kohë përpara, prap të huajt vinë edhe lën vepra në Korçë, të cilat gjithmonë në atë pjesë qytetit rinovohen, besoj. Patjetër. Pra në edicionin e 8 të skulpturës, simpoziumit të skulpturës së parkut, tashmë është ngjarje që ka lënë bresa dhe gjurmë patjetër në Shqipëri fal iniciativës së Bashkisë së Korçës, e cila vite radhazi e ka mbështetur me shumë interes, me vëmendje për të promovuar në veçanti artin e skulpturës monumentale të parkut, dhe falë gjithashtu dhe qendër së kulturës, e cila është gati unike, besoj në Shqipëri nuk kemi një qendër kulture tjetër aq aktive sa që ka Korça, dhe me Zamir Akiten kemi ndërtuar me shumë pasion dhe këtë vit simpoziumin të dedikuar edicionit aziatik. Pra kemi sjellur artistë nga Azia e Largët, 2 japonez, një kines, një tajvanes dhe një nga Korea e Jugut. Por e reja këtij edicioni, desha të shtoj, është fakti që me simpoziumin e skulpturës kemi bashkangjitur simpoziumin e arkitekturës. Që është risi këtë vit, Risi. Nuk e kuptoj. Që është risi. Patjetër që është një risi dhe jo vetëm, sepse është hera parë në botë që ndërtohet një gjë e tillë, një eksperiment që testohet. Dhe me shumë emocione, dua të them, kemi përgatitur me arkitekt që vinë nga Hollanda, Turqia, Italia dhe Shqipëria një bashkëpunim me skulptorët dhe të cilët do ndërtojnë paviljone për krah parkut të skulpturave. Tani eksperimenti që po ndërtohet këto ditë nuk është akoma i qartë, pasi asnjëri nga ne nuk e ka testuar më përpara, por me siguri nga projektet që janë paraqitur do jetë me të vërtetë një gjë e pa parë dhe shumë interesante. Më kanë dëshirë të i le fjalën dhe kolegut Jurtin Hajro, i cili arkitekti që ka përgatitur me shumë dashuri për muaj radhazi në këtë projekt. Do shtoj diçka mbi ngjarje, kalenderoj. Shtoje Jurtin, jepi. Po, siç e tha Genti, kjo është një eksperiment i parë. Duke u mbështetur tek sinergjia që ka sjell simpoziumi i skulpturës në Korçë, ne menduam që qyteti i Korçës përbën një kontekst shumë të rëndësishëm, ku estetika urbane është pjesë e përditshme e jetës qytetare. Dhe menduam që nëpërmjet disa strukturave të lehta, që ne i kemi quajtur paviljone, të testohen dhe të ngacmohen disa mendime dhe disa principe estetike që të nxisin diskutime për arkitekturën në përgjithësi, për kompozimin e hapësirës në përgjithësi. Dhe sidomos këtë vit, sidomos me prezencën e skulptorëve, e ngren atë debatin në një nivel akoma tjetër, duke synuar një kompozim ndërmjet dy arteve që kanë të bëjnë me hapësirën, me kompozimin e hapësirës. Shkojmë pak te Genti sërish për të na treguar pak pse këtë vit në këtë edicion i është lënë në dorë të skulptorëve aziatik. Kanë një arsye të veçantë? Korça, siç e dini, ka pasur gjithmonë një lloj lidhje, një lloj fije peri të holl, e cila bashkangjiste Korçën me Azinë e Largët. Pasi siç e dini dhe juve, në Korçë ekziston muzeu Bratko. Gjithashtu dhe muzei ikonave ka një lloj lidhje pavarësisht të largët, por gjithashtu dhe të afërt me Orientin. Pra, Korça do apo mos do ka të bëjë me Orientin. Megjithatë, dëshira për të sjellë në Korçë diçka ndryshe komplet nga edicionet e tjera më shtyu që të ndërtoja diçka të tillë. Qartë. Kemi thënë gjithmonë që jemi munduar në Korçë të sjellim risi. Dhe këto risi nuk ekzistojnë vetëm në faktin që kemi bashkangjitur arkitekturën, por kemi sjellë dhe
gjithë një edicionet e veçanta me artistë me stilistik të veçantë të ndryshëm për të krijuar një larmi në parkun e Korçës. Dhe kjo fal gjithashtu se harrova ta shtoj me përpara dhe mbështetjes që na ka dhënë Ministria e Kulturës për shumë vite. Është shumë e rëndësishme mbështetja e Ministrisë së Kulturës pasi e bën më institucion ndërtimin e simpoziumit. Përpara këto gjëra nuk ekzistonin fare, desha të them. Shumë me vlerë fakti që zonja Kumbaro ka insistuar në këto 4 vitet e fundit ta mbështesë me një suport ekonomik projektin. Do me thënë, nëse ne shikojmë njerëz azjatik që vërdallosen në Korçë, le të mos shqetësohemi që na kanë pushtuar Korçën, është e gjitha në sajt në kuadër të simpoziumit. Se mos mendoj që vinë për shembull për ta bërë një masazh. Vinë për shembull 7000 kinez dhe befas Korça u zgjua me azjatik. Jo. E rëndësishme është që kur bëhemi bashkë një kuptim edhe me të huaj, nxjerrim punë interesante si kjo që po provoni ju. Ne ishim live tani nga punishtja e skulpturave që do vendosen pastaj në park. Faleminderit të dyve, ishte me ne Genti dhe Jurtini, kuratorë të simpoziumit të arkitekturës edhe skulpturës. Kur bëhemi bashkë, dëgjoni tani Samantën dhe 2 ton, kënga quhet Bashk. Është në Tiranë edhe pa fund njerëz e asociojnë me të shkuarën e tyre për shkak të lidhjes shumë të fortë me folkun dhe tabanin. Merita Alili është më i kap. Mirëmëngjes, faleminderit që erdhët. Mirëmëngjes gjithëve. Mirë se vini. Bashkë me Meritën është edhe bashorti Rajt Hyseni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se vjen. Mirë se gjetëm, faleminderit. Ju të dy nuk kuptoni do të ndanë. Asnjëherë. Do thënë kur që ty mendon por ai fiku është. Po. Sepse artistikisht keni sa vite u bën Merita? U bëm në Amerikë pothuajse 22 vjeç. 2 vjetë gjysma jetës. Gjysma jetës. Po bashkë që 27 vite. 27, po e kishte fjalën për. Po flas artistikisht. Artistikisht, po. Jo, e di çfarë jam duke menduar që vazhdimisht të thrasin me pseudonime tipit për shembull Bilbili. Mbretresha. Vendosin zëri më i bukur. Çfarë ta josh Sedrën më shumë ose ndonjëherë çat bezdis për tyre? Nuk më bezdis asgjë sepse këto që vjen Bilbili dhe kur ke Bilbili duhet këndosh vërtet si Bilbili. Dhe në Amerikë pëlqejnë shumë zërin. Është dhunti është i dhënë nga Zoti, kështu që nuk mund ta mohoj këtë gjë. Po ajo më jep më shumë që të këndoj akoma dhe më bukur. Sigurisht. Ne, për shembull, brezi pak relativisht më i ri, por që ty të kanë ndjekur që herë dhe të mban mend herët mbi të gjitha. Vrasim gjithmonë mendjen për shkak se ne nuk kemi pasur mundësi të jemi të pranishëm nëpër koncertet që ju jepni jashtë edhe kryesisht në territorin amerikan. Na shkon mendja tani, a e ka Merita zërin një sy siç e ka pasur kur ka qenë, nuk e di, 18 vjeç, 19 vjeç. Te Edi Raifi që edhe po ta zgjosh në 2 natës thotë që dëgjoj, kësaj grye nuk e ka lëviz totaliteti. Zëri është njësoj sepse është ajo mendimi që ka qenë më përpara, them mos e gabuar sepse artisti lind me zë dhe vdes me zë. Artisti zëri vjen nga kordat vokale nga njeriu dhe kështu që janë të pavdekshme. Okej. Ndërkohë, unë besoj që për këtë që tha Merita ti arrin të kuptosh se ku qëndron vokalisht bashortja. Vokalisht, ndoshta nuk është mirë me thënë kështu, por kemi qenë në vitin 1992 ose 93 në Padova të Italisë, një prej pritve atëherë që ka qenë shumë i njoftur, kishte pas za shumë bukur dhe fytin larigur, pas vdekjes se kishin rivorosur, dhe më thani kishin marrë akoma bashkë me kishën në Padova të Italisë. Kanë kordat vokale? Kordat vokale, edhe urunte, dhe më thani si një rast unik, se kishte pas priftin një za shumë bukur. Unë mendoj që Zoti t'jap zanin dhe ta merr zanin atë kur vdes. Kështu që ti... Kështu që zëri im nuk ka ndryshuar fare dhe unë e trajtoj me ushtrime, me gjëra dhe nuk abuzoj me zërin. Se me që nuk kujtua Bilbili, si që thoshin Edith Piaf, dhe në pas Seroto i thoshin Harabel, një kuptim për zërin e bukur që ka por, ka pas... Ama, po të kthesh kokën pas Merita, është një karrierë pa fund, e cila, se me thënë, nis me Shqipërinë tani pa fund shqiptar, jo vetëm Shtetet Bashkuara të Amerikës, po në gjithë botën. Unë e di që her pas here vjen një moment bëhen ca llogari me jetën. A do të kishe dash gjithmonë të kishe qenë kështu, apo ndonjëherë mendon që nuk mund të kishe bërë më mirë edhe muzikën e lehtë apo diçka tjetër?
Me që mbetemi tek zëri. Sigurisht, unë kam kënduar dhe klasike, sepse kam mbaruar për kanto dhe kam qenë mirë dhe në ato pjesë, por ndoshta folku më dha atë që unë vërtet e doja më shumë, doja ta bëja më shumë, dhe i qëndrova traditës, i qëndrova aty ku unë jepnja më të mirën, më të bukurën timen. Je penduar ndonjëherë që nuk e marr fare me pjesën e muzikës live, se zakonisht ne jemi mësuar me këngëtar apo këngëtare që kanë mbaruar qoftë liceun apo akademinë, pra kanë një background klasik, edhe zakonisht orientohen drejt linjës së muzikës së lehtë. A di pse është kjo pyetja? Për të kuptuar në shtëpi, kur lan enët, apo kur merresh me punë të shtëpisë. Ato akutet për shembull. Unë këndoj zakonisht për këto evenimentet e vogla familjare, këndoj dhe muzikë lehtë, domethënë një serenat, në një gjë të bukur të lehtë që vërtet i shkon zërit tim pa u marrë me këtë, por mendoj që njeriu duhet bëj atë që bën më të mirën dhe nuk kam bërë eksperimente të tjera. Sepse s'ke dashur. Nuk dua të bëj eksperimente me veten time dhe dua të bëj atë që unë e bëj më mirë. Nga janë shqyqy që s'ke bërë, se nuk do kishim meritën e muzikës popullore. Jo, pas kaq shumë vitesh karrierë, unë kam përshtypjen që këto janë historitë mbyllura tash, o bëheshin fillim, ose bëheshin fare. Ose bëheshin fare. Unë po qëndroj ke vetja ime. Ama ju keni ardhur në pushime, plus që ti marton nipin. Tash Besën. Besën se e ke nga vllai. Nga vllai, po. Vllai vllai. Unë jam një hall. Një hall. Një hall jam, s'kam motor. Kështu që s'do të... Ke parasysh këngën Ço halla e modhe, një valle? Unë jam e madhe dhe vogla e mesme të treja i plotësoj. Ti do çojsh gjithsesi. Po, është kënaqësi në një kuptim, ti kënaq gjithë dynjan, po për familjarët është dhe obligim. Është shumë. Është emocion dhe unë ndjej mall që kam marrë dhe është mirësi që ti të vish për gëzim këtë rall nga... Kështu që vjen, marton Besën, shkoni këndoni në Lee Cole Center pastaj. Po, me datën 6 gusht kemi... Dhe kush e ka iden që është Lee Cole Center në New York, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e di që është një nga qendrat më të mëdha të artit në botë. Po, është vërtet, është hera e 4 që marrim pjesë atje, përfaqësojmë shqiptarët në Ballkan ose në Evropë, kudo që gjenden ata. Është rëndësishme këtij festivali sepse festivali titullohet prej Tiranës në Tashkent. Tashkent është kryetështeti i Uzbekistanit. Nga Tirana deri në Tashkent. Deri në Tashkent. Edhe përfshin hapësirën gjeografike duke u bazuar në kulturën dhe muzikën e popujve që jetojnë prej Tiranës deri në Tashkent. Dhe është një barë shumë e madhe, sepse përfaqësojmë të gjithë shqiptarët prej Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë, Malit Zi, Preshevës e gjithë ato. Dhe ne si zakonisht gjithmonë prezantohemi me orkestrën time edhe me Ritas që ka një repertuar prej Janinës, përfshi edhe arbresht të Italisë, këngë të Kosovës, të Preshevës, të Malit Zi, këngë të Veriut, Jugut. Merit, megjithatë, Raifi thotë që ti e ke repertorin, çfarë ka shqiptari mbar, nga ana tjetër pastaj një debat i ngritur në internet, si më thonë 2-3 ditë të fundit, se ti interpretove në sheshin Skënderbej, po thoshin që ka ngilte Shqipëria mesme natyrisht që e ka për krenariqet, ka po nga ana tjetër. Ka nga ata që se kuptojnë thonë që ndoshta ka mbetur vetëm tek këngët e vajtimit, apo tek këngët cilat ndonjëherë më shumë se këngë vajtimi janë këngë malli. Unë kam kënduar zakonisht këngë për nënën, për Ninulla, kam kënduar jaret Shqipërisë mesme që trajtohen si arje, kam kënduar këngë gazi, do me thënë që njerëzit kërcejnë, të bëjnë të kërcejnë, dhe janë këngë të gëzushme, këngë që të gjithë ngrihen edhe kërcejnë. Do me thënë nuk kam vetëm këngë vaj, por repertori im është shtuar, si që tha Raifi, që unë këndoj nga gjithë trevat shqiptare, sepse folku përfaqësohet dhe kur ti prezanton folkun shqiptar në botë, rrit vlerat e vendit tënd. Dhe nuk ka kështu ndarje Shqipëria mesme, jug ose veri, po ti këndon të gjithë këngët për t'i treguar botës se sa të pasur e kemi në folklorin shqiptar. Unë mendoj profesionalisht, do të thonë që si e ngjenë me këndu këngën e Shqipërisë mesme, që
ka këngë të cilat shtrihen nga një oktavë gjys, atër jenë gjetje me këndu çdo lloj këngë të çdo treve nga ku jetojnë shqiptarët. Pa frikë fare. Sa herë ke këndu Napoleonin jetën tënde? E kam këndu shumë herë dhe prapë nuk më... Gjithmonë kam dëshirë ta këndoj, ose Laila e kryt si Rosa që e kënum në... Ne sa herë kemi dëgjuar Lule Buka ka Tirona, si më t'i thosh këngë vaj kësaj. Si më të bëhet mend kënga vajt në krahasim me Lule Buka ka Tirona. Doli goca në penxhere. Lutem, për më pas e kush më mirë. Pastaj qëllimi jonë është që të gjithë të jenë inkluziv, të jenë përfshirë, brezi i ri dhe ekskluzive, të ndarë. Kuptim do kishte. Ska kuptim ajo që ti. Po kur i këndon vazhdimisht gjitha trevat, çfarë unë e kuptoj që organikisht vjen edhe prej ardhjes edhe në mënyra dialektale të kënduarit, pra se vjen si artikulim, vjen kjo Shqipërisë mesme. Apo kur i këndon gjitha pastaj s'ka më ndasi. Ti këndon po aq folkun që vjen prej Kosove, atë që vjen nga Presheva, atë që është në Tuzë, Mali, Zisi. Duke kuptuar linjën e këngës edhe tekstin, gjithmonë unë punoj me tekstin. Në qoftë se teksti thot diçka dhe ti interpretimit do të bazohesh tek teksti, jo duke imituar dikë që e ka kënduar, për shembull ose e këndon, nuk jam e imitimeve. Dua të ta sjell me zërin tim, me interpretimin tim dhe të vi bukur dhe natyrshëm tek spektatori. A i ndjek këto këngëtarët e reja cilat e marrin folkun edhe pastaj e kthejnë në formën e tyre? Janë rryma që kanë ardhur, është e kohës. Se s'do ta kishe bërë ti ndonjëherë këtë? Nuk është gjë e keqe ta bësh edhe atë, por unë mendoj që nuk duhet vënë shumë dorë tek folku, sepse do marri një drejtim tjetër. Sepse gjithë bota e do folkun njësoj dhe atje bën Amerikë për festivale dhe marrin edhe çmime për muzikën e folkut amerikan. Dhe ruajnë të pastër. Në fjalë tjera, amerikanët e kanë dëshirë originalitetin. Edhe në fakt, unë gjithmonë e kam thënë që originaliteti vlerësohet çdo ku në botë. Sigurisht, nuk ka turbo country në Amerikë. S'ka turbo është country music edhe ai e do ashtu, country music ashtu e këndon. Nuk mund ta ndryshojmë efektet siç kanë ardhur, po njerëzit e përdorën. Para një jave ne kishim California Fit Warmers. Djemt ishin nga California, Tennessee, Ohio, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Diçar kishin swingun dhe jazzin e viteve 20-30, lëviznin gjithë botën, i kërkonin gjithë botën, kishte sjellë ambasadë amerikane. Aty kishin qëndruar 20-30, s'kishin lëviz kurrë. Ashtu duhet jetë. Moj zonjë, a ke marrë tituj të tipit, unë e kuptoj që pas diskutim është tjetër gjë çfarë të atashon populli. Po vazhdimisht ka debate në Shqipëri tipit kush e meriton një titull institucional, si kundër jep presidenti i Republikës titullin mjeshtre e madhe. A jeti mjeshtre e madhe sot, apo si? Ta kanë dhënë përpara? Jo, nuk e kam marrë mjeshtre e madhe, por unë mendoj që çmimet janë subjektive. Për mua çmimi më i mirë është populli. Dhe e pam edhe në sheshin Skënderbej, në bulevardin e bukur. Ajo ishte çmimi më i mirë, sepse atë ditë unë kisha dhe ditëlindjen. Sa mirë. Edhe ma festoj gjithë populli dhe jam kaq e mbushur me emocion, sa që... Gëzuar ditëlindje njerë. Falenderit. Po, dhe për këtë do thosha që jam e falenderoj shumë popullin. Po, lajmet vinë edhe në Amerikë. Ka një ndjesi tipit për shumë kur merr vesh që dikush vlerësohet dhe thuaj që kur e mori kjo se mora unë? Apo nuk i hyn kësaj historie? Nuk para flas për veten, ato vinë gjërat, nëse do vinë, edhe çmime do vinë, mirë se të vinë. Edhe kemi marrë një çmim që na ka nominuar zoti Esat Rizaj, kemi marrë çmim nga presidenti i Manhattanit dhe gjithashtu edhe një çmim tjetër nga presidenti i qytetit të Bronxit. Dhe disa çmime tjera, po çmimet janë Çmimet ikin dhe vinë. I kemi marrë dhe në Amerikë. Ne bajmë për popullin, dhe popullin na do shumë, dhe na i dojmë shqiptarët, që shqiptarë jenë vetë. Po, pa diskutim. Edhe kështu që punën që e bajmë nuk e bajmë për titull ose për grada, e bajmë sepse e ndjejmë për ta bërë dhe do vazhdojmë me e bërë sa të kemi mundësi. Megjithatë, ti je siç the në sy dhe zemër të gjithëve. Siç i thon Tiranë, kur shoh me sy mbien mend për ty, kjo është edhe për presidentët që i kemi vërdall. Faleminderit që ishin në program me Merita Alili. Faleminderit. Faleminderit. Shumë faleminderit. Kështu që me Merita Alili ne kemi ardhur në fund, kemi mbyllur programin, duke i uruar gjithëve të keni ditë mirë me Istin. Shihemi nesër. Nesër gjithë mirë, mirupafshim.